Me Bledar Gjeçajin, trajner ekipit të basketbollit të femrave Vllaznia, por një herësi edhe në oficinë e presidentit apo kryetarit të shoqatës së basketbollit të Vllaznia. Profesor, fillimisht për ekipin e vajzave. Vitin e kaluar ishte të 14-0 në fazën e play-offit. Si është situata në praktikë këtij kampionati? Po, në përgjithësi situata është tuaj së njëjtë, por kena është problem sepse kanë ndryshuar ekipet tjera. Kampionati është bashkangjit Durrësi, i cili ka bërë një ekip pretendent me tri lojtarë të huaja, po kështu ishte lojtarja jon Luga Mirela Luga, Dolosin me Dishnica e Tiranës, po kështu edhe Velas e Partizan. Pra është një ekip që është përforcu dhe pretendon ka pretendimet e veta për me hyrë në katër. Sa i shtohen edhe tri skuadrat kryesore, Partizani, Tirana dhe Flamurtari, të cilët kanë shumë lojtarë të huaja dhe kanë një roster më të mirë se sa skuadrat e tjera. Pasi i kanë mundësitë, mjetet financiare i kanë më të mira se ekipet tjera. Profesor, shkollë vazhdimisht që nga shkolla largohen pas së drejtë cilësore. Ju vjen keq se ju i përgatisni, i formoni si futbollistë dhe japin rezultate në skuadrat e tjera rivale apo edhe jashtë Shqipërisë. Kjo në fakt është fatkeqësi sepse sikur Vllaznia të kishte pasur atë ekip me ato lojtarë që janë larguar, unë them shpesh ne pa dyshim çdo vit do kishim luajtur finalet, paktën finalet do kishim luajtur. Sepse janë Verri, është Lugaj, është Malej, nuk kanë Kolombi më përpara, po kanë Kraja, Sinoni, pra shumë vajza kanë luajtur me ekipin e Tiranës. Si thua se një pesë, një pesë jashtë shkodrës. Është edhe janë kombëtarës. Luga, pra Luga, Verri, e bëtë në bashkanishë edhe Reshpin që i kënë në skuadër, në në tri lojtarët kryesorët kontorës, dhe që të parë. Aktualisht, si është kontingenti për bërja? Paka shumë, po atë formë ka skuadra, por kena vështirësi tonë, sepse në thanë drejten është shpërblinja është financiarë është i vogël edhe në këto vajzat detyrohen me ba edhe diçka tjetër, sepse shukan shku pun. Edhe kjo në është të pengon pak, të i procesi së të vitëvarë, sepse vinë, nuk vinë me atë koncertinimin e duho, nuk vinë të mamë, kanë punu dikun tjetër, ose kanë kry një diçka tjetër. Po, kjo është penges pak për mu, me thanë drejtën, si trajner, po të në kushtet. Se mundësit financiare nuk i kena të mira si skuadër, por mundona me a plëcu drejti ku ato. Këto vajzat e vitit kalumë që kanë kampionë me trejat, janë nga vitin vit rritin, ato kanë kërkesin të ju në pa dushim edhe ato, por fatkeqësi është se si vjetë nuk losin ma me trejat. Ku shanë disa nga trejat si bashkohen në ekipit parë? Bukrina, e cila u shpallë lojtore ma mirë dhe aktivitetit e Europian që u zhvillu, po Bukrina, ishte lojtore ma mirë. Ashtë... Basketbollistë nga Shqiroka? Është Hyka, Melita, është Sara Murçaj, është Anisa Musaja, është Ersa Cekaj. Këto janë lojtarët që kanë luajtur. Po, ashtu po di bashkangjitet edhe Medina Hyka, po ajo pjesë përsëri ekipit të re, përsëri do të vazhdoj. Pak a shumë ekipi ka po të njëjtën formë, por dy lojtarët, Sara Murçaj edhe Ersa, Dibra ka mundësi që mund të largohen nga skuadra, sepse nuk i kanë kushtet për me e vazhdu. Për sëri largime? Për sërë fundi edhe diska në cilësin e kryetarit të shoqatës së basketbollit Vllaznia, një detyrë që e mbani prej rreth 2 vitesh. Në aspektin organizativ, apo atë edhe financiar që pak për heret e ceket, si duke situata bashkëpunime, kjo formula me shoqatat e mbështetë bashkia, po funksionon? Shiko Gac, unë e kam thonë edhe ma përpara, po nuk e ditë që e kam përmend të kjo. Nëse, në këtë formulën e re, nëse do të kishim ecë paralel me një ligj të ri sponsorizimit, i cili do të kishe kënë efikas, sepse aktuali në Adina, se kërkush nuk vjen sport, nga në të e po. Pra gjithë ekipet e rrënë me dorë kanë mungesë përveç volejbollit femra, edhe ai ka vështirësitë e veta, sepse nuk përfiton gjë. Vetëm që vinë humbi. Nëse ne do ta kena si vendet fqinje, ta marrim shembull Kosovën, atje po lulzojnë.
basketbolli. Ati ka ekipe që kanë edhe 1 milion euro buqet. Prej kësaj. Atëherë do të kishte pas efikasitet. Por, në këto kushte që jena, bashkia mundohet me nani mu, por është e pak. Sepse bashki tjera kanë 2 apo 3 fishin tonë. Atëherë, me një shumë konsiderushme që në rrasë se do të nga kishte siguru bashkia, edhe ne do të ishim orientu për një apo 2 vetë tjerë, që kësaj shumë një me i bashkan gjitë edhe një shumë tjetër, dhe atëherë do të kishim ba një ekip rivalizus. Por, në këto kushte, na kena shumë shtirë, sepse edhe i donator që vjen të kërkan një diqka, dhe në nuk mundën e me i premtu diqka të madhe, sepse, thash, ekipet tjera kanë 3-4 fish budget më shumë sësë. Dhe ne kena shumë shtirë mu përbalme. Pra ne është këtë gjeni. Sepse më thash, pra, si kur t'i gjeni edhe 20.000 euro, nuk bajme si gjo. A shumë shtirë. Ka dhe një sinjer pozitiv, pritët dhe diqka në një ndryshim? Po, është i mirë pritë, po, kanë orë 2 vetë deri, tështë edhe ata kanë po gjanë dhe janë largu. Pra, mas Albanit, që u bo për pjekja por, që do në finale atë vjetë, u shpenzu shumë. Unë dhe Albanit Gjaferi, që masi, kalej ma pas të bolës të këtë bolës. U mundume dhe bam diqka. U afrum disa njërës, vini një tjetër që ma fështirë. Alla aty diqka, por ishte pa mujtun, sepse ritmi i skuadrave tjera shumë, ishte shumë lartë. Vjetë pra. Edhe skuadra ra në grupin B. Por fati ishte sepse u bën gjithë skuadra në bar dhe aktualisht Vllaznia është pjesë e kësaj. Pra, flasim të meshkuj. Kurse të femrat është e njëjta gjë, sepse do mundohen edhe si mjet me dal në play-off, por vështirë ka me kenë edhe aty, sepse thash përsëri të ekipet tjera punojnë këtë drejtim, bashkitë tjera rrisin buxhetet në progresion dhe nuk e di, ne për ne ka me kenë. Nga vitin vit bëhet më vështirë. Do të shpresoj në ndryshimin në situatës dhe suksese ekipeve të Vllaznisë. Chelsea është kagas, nëse në Shqipëri del një ligj për sponsorizimin, atëherë do të ecin sportet e tjera. Ju po shihni se është një gjë që është të shpresoj. Faleminderit.